Klajdi Musabelliu mendon se Gerta Gixhari nuk e ka bërë me qëllim lëndimin e gjestit, kur i hodhi shampanjën në fytyrë. Teksa ishte i ftuar në Big Brother Radio me Elona Duran, ish banori i UBBV, tha se Gerta është shumë e vërtetë dhe e sinqertë, ndërsa për Laertin tha se nuk është vetvetja. Gerta se ka bërë për të keq. Nuk është e ligë ajo. E ka zemrën si sytë të pastër, të qiltër. Nuk e di tamam si ndodhi gjëja. Gerta nuk është e keqe. Gerta është shumë e vërtetë edhe e sinqertë. Edhe Laerti nuk është vetvetja, ma konfirmoi edhe Rozana në shpellë. Ai ka zgjedhur ta interpretojë kështu personazhin.